Nga argumentet e rëndësishme të ekzistencës së Allahut janë edhe argumenti i Kuranit, një libër hynor i transmetuar brez pas brezi dhe për të cilin i gjithë njerëzimi dhe historia dëshmon në autenticitetin e tij, si edhe profetët, njerëz të zgjedhur të Zotit që u janë dërguar shumë popujve, dhe veçanërisht profeti Muhammed alayhis salam, vula e profetësisë, i dërguar për tërë njerëzimin. Kurani në të gjitha aspektet e tij është një provë e qartë e ekzistencës së Allahut. Gjithashtu, edhe profetët në origjinën e tyre si njerëz të zgjedhur të Zotit, si edhe në mesazhet që ata i kumtuan njerëzis, dëshmojnë fort dhe qartë që Allahu ekziston dhe është një dhe i vetmi absolut. Argumenti i Kuranit. Kurani është një nga argumentet dhe provat më të mëdha të ekzistencës së Allahut. Është një libër që është transmetuar në mënyrë autentike, një libër gjithëpërfshirës e universal, që bën fjalë për të kaluarën, për të tashmen e të ardhmen, për ringjalljen dhe jetën e pasme. Ai jep udhëzim mbi gjithësinë dhe jetën e pasme e të pasosur, u drejtohet të gjithë njerëzimit në të gjitha kohët e në të gjitha nivelet e kuptimit. Para së gjithash, Kurani familjar pohon me të madhe ekzistencën e Allahut dhe individualitetin e tij të lartë, dhe i thirr të gjithë njerëzit në besimin dhe vërtetimin e kësaj të vërtete të madhe e të pamohueshme. Në Kuran gjenden përgjigjet e pyetjeve më esenciale të njerëzit, si: kush jam unë? Si kam ardhur në ekzistencë? Kush më ka krijuar? Pse jam këtu që jam dhe ku po shkoj? Çfarë pune dhe detyre kam në këtë botë, nga e cila do të ndahem me anë të vdekjes? Ç'është vdekja? A ekziston jeta e përtejme? Allahu i madhëruar thot në Kuranin famullart: të dërguarit e tyre u than: a mos keni dyshim në Allahun, krijuesin e qejve të tokës? A ju thërret në besim për t'ju falur mëkatet dhe për t'ju vazhduar jetën deri në një afat të caktuar? A ju është Allahu, që nuk ka zot tjetër veç ti, që e di të fshehtën dhe të dukshmen? A ju është mëshiruesi, mëshirëbërësi? Allahu është ai që u a bëri tokën vend banim e qiellin kulm dhe ju formësoi, e formën tuaj e bëri më të mirë dhe ju pajisi me të mira. Ky është Allahu, Zoti juaj. I lartë pra është Allahu, Zoti i botëve. Ai është i përjetshmi, s'ka zot tjetër veç tij. Pra, adhurojeni atë me adhurim të sinqertë ndaj tij. Falënderimi qof vetëm Allahut, Zotit të gjithësisë. Unë nuk i krijova xhinët dhe njerëzit për tjetër, posë që të më adhurojnë. Si e mohoni Allahun? E dihet se ju ishit të vdekur e a ju ngjalli. Mandej ju bën të vdisni e pasaj ju ringjall e mandej tek ai do të ktheheni. Në lidhje me qëllimin e krijimit, Zoti thot në Kur'an gjithashtu: unë nuk i krijova xhinët dhe njerëzit për tjetër, posë që të më adhurojnë. Si e mohoni Allahun? E dihet se ju ishit të vdekur e a ju ngjalli. Mandej ju bën të vdisni e pasaj ju ringjall e mandej tek ai do të ktheheni. Ai është që ju krijoi nga balta, e mandej ju caktoj një afat për vdekje, dhe një afat është i caktuar pra ndjes së ti, dhe pas gjithë kësaj të vërtete, ju dyshoni. Argumenti i profetësisë. Allahu në çdo kohë ka dërguar profet, njerëz të zgjedhur për t'i predikuar dhe mësuar popujve të ndryshëm e gjithë njerëzimit rregullat dhe ligjet hyjnore të shpallura prej tij. Bashkë me to, ka dërguar prova e argumente të shumta që vërtetojnë profetësinë e tyre. Gjithashtu, duhet theksuar se qëllimi primar i dërgimit të profetëve është shpallja e unitetit të Zotit, e emërtuar në Islam teuhid, besimi monoteist mbi Allahun, Zotin e vetëm të gjithësisë. Prandaj, të gjitha argumentet e çdo profeti që vërtetojnë profetësinë e tij janë në të njëjtën kohë në tërësi argumente të ekzistencës së Zotit. Po ashtu, edhe vetë dëshmia e të gjithë profetëve është një argument i fuqishëm i ekzistencës së Allahut. Vlen për të theksuar edhe vula e profetëve, profeti Muhammed, si një shembull i gjallë që e bën të njohur Allahun. Fakti që ai formoi për një kohë të shkurtër nga njerëz nomad të degraduar moralisht e të zhytur në një ignorancë të thellë, një shoqëri që ngriti qytetërime që do t'u flisnin shekujve, është një argument i fuqishëm që vërteton ekzistencën e Allahut.